Lule, bre. E njëjta atmosferë do të vazhdoj këtu në studion e emisionit ton, pasi i ftuar i radhës është shumë, ama shumë, shumë simpatik. Ajan Mustafa i ka veç 7 vjetë, ajo i ka pasion muzikën, këndimin, ama dje bën edhe beatbox. Vjen nga Gjilani, ndërsa në të ardhmen dëshiron me u bu si Lidri Vula. Me gjithas, i pëlqen edhe Gjiko, i pëlqen po ashtu, edhe artistët e tjerë si Butrinti e emrat e tjerë në skenën muzikore. E ftoj në studio! O, Ajan, o bukurosh! Hajde, hajde një përqafim, hajde, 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 se më kanë thonë që je shumë i mirë. Edhe shumë i ëmbël. Si je? Mirë. A je mirë? Hajde ullu dhe reatoho. A do në me pipa Golden Eagle? Po. A? Okej. Hajde po pina Golden Eagle. Është fest, edhe nëse nuk e loj në shpe me pi të gazume, këtu kena me pi. Hajde se na falj, mami, për një herë. Merë. Që është kjo? Një dhuratë. Faleminderit shumë. Po du me i hapë, edhe me i pa. Ani edhe po më shkoj kanë sët me veshjen që e kam sa e bukur. Faleminderit shumë për kujdesin. O, sa të bukur. Shumë, shumë, shumë bukur. Faleminderit shumë, Ajan. Të rëgom që i ke qenë sët, Ajan. Mirë. Aja ke fillu shkollës? Po. Qysh po galen në shkollë? Mirë. Tash duhet jesh në klasën e dyta, po jo? Në klasën e tretë. Në klasën e tretë, më t'i ko ke rritë, t'i ko ke buj madhë, t'i ko ke gati me kry shkollën. Qysh po të shkojnë? Shumë. A ki shok e shok që aty shumë? Po. Kërë e ki shok në atë mushte? Andin. Andin? A këndoni bashkë me Andin? Jo. Se Andis din me këndua? Ajë është ma shumë në i sen tjetër se me kënu. Qa i bëllqen ma shumë Andit? Nuk e di kërë se kom vetë. Kërë se ke veta? E te? E pëse s'pem se në Andin me kënu? Pëse s'peshtë në muzikë? Apo do në vetë me kënë? Vetë. Ti kun pa vedët, ti po deshe ti për mirë me kënu. Edhe më kanë thonë që ke pas shumë qef me ardhë në emision të one. Po. A e këqyre emisionin shpesh? A të përqej ma shumë unë a Florenti? Rëgë drejtë. Florenti. Urna? Edita, një. Urna? Veç pëse është këngëtore? A din që edhe unë ja umnis me kënu ka pak? Ta bëjë një qokolatë, më bu. A? Jo. Po t'lo me mendu edhe njerë. A të përqej ma shumë unë a Florenti? Florenti. I pa korruptushëm, bravo, bravo, shumë bukë. Mira, Florent, hajde bën e ti intervistën, pra. Djali e sinqert, djali e sinqert. Djali e sinqert, ta? Bravo për sinceritetin. Veç në emision tami nëse ndonë me ditë je. Ti po dëshën shumë mirë me kënu edhe po dëshën me valzu. Kur ja ke fillu me këndu? Sa je ko një vogël kur ja ke njës me këndu? 50. E 50? Du me thonë 4. Prej 4 vjetë? A ki vedo kur ke qenë ma i vogële dhe ke këndu? Se na i kemi po veç këto kur ke qenë i madhë? Po, ama ma pak. Ma pak vedo, a? E pëse të pëllqen Lidre? Se shumë kënon mirë. E, ama i mirë Lidre a Florente? Lidre. Aaaa! Shama njësë se një vështë. Ta shë ama i mirë Lidre a Florente, ta Lidre. A Butrinti a Florente? Butrinti. Aha, pritë pritë edhe të emra. Knojnë ma shumë. A ma i mirë Gjiko a Florente? Gjiko. O, sa bukur. Ok, pritë pritë edhe pak, pritë. Veta ma i mirë Dzeni a Florente. Kush? Dzeni, Dzeni. A ma i mirë Dzeni a Florente? Se një u Dzenin. Se një e Dzenin, no? Nuk për një e Dzenin. Hajde një amër tjetër, Florent. A ma i mirë unë a Florente? A ma i mirë gëndë dëshpe, pa unë. Se të pëlqen Lidri? Se kënën shumë mirë. Cila është konga më i mirë e Lidrit? 10-10. 10-10. Hajde këndona 10-10 edhe tani po vazhdojnë a me bisedu. Qukënona? Hajde.
Ma shumë më bëj në qena e që në kënon me butrintin. A e kënojnë që ato? Po. Hajde, nesja. Ka kamerat. A dhe me kidën? A? A dhe me kidën që e kam bashkë? Po. A bono në kida? Jo. Se e di bashkë krejtë, ama veç pjesën e ledrit. Hajde veç pjesën e ledrit. Ndohu pa të benati, ma hupe kodë e nuk jam bebi për zotin. Në me jami, në vana, ku përshkën atë e bej, në Panama Princess, Hibi, Kelly, Kimi, të në shanë ty, Habibi, Nadu, Filmi, Tupi, Martini, Lambo, Gini, Ekom, Shimi. Qysh është tani, qysh vazhdan? Qysh është butrin të? Kushtë një jam është të po me në kry, du me të po unë qërin ty, habibi, habibi, prrra! E gjiko, cila kongë e gjikës për qërë? Si di kongë të gjikës? Nuk i dem, veç për qërën që shkënon? Po. Ani nuk ka lidhja, se me rëndësi ledrit ja ke mësu kongë. Ty i kom po që i publikon vedot në rjetët sociale, nëse nuk ka bëja, jo? Po. Në TikTok. Po... Shumë aktiv. Sa fonë sa i kim TikTok? Sa veta ta kam bo follow në TikTok? 500 e diqka. 500 e diqka? Më ti pas ke shumë? Në vësi... Së për moj men. 500 e në dhe ti diqka. Goa, tipi bëjshë 600. Po. Shumë djekës. E në shkollë a këndën? A veqë në shpe? Jo. E përse së këndën në shkollë? Se vish një ditë ma me muzikë dhe shumë pak kokena. Po, okej. Vish një ore ma një muzikën dhe shumë pak. Hajde të shonja zonin të ngojma aty pak vedon që e kemi në led. Qada, qada, qada. Dujëm, se s'po mdën? Apo mdën mu? Heq, heq, a? Epse nuk po mdën? Dujëm, dujëm. Dujëm, dujëm. Epse përën gjaq lark? A si dën ti, s'pi dën qikat, heq, a? Se si dën qikat, mëre? A? Se di. Së? E kida, të pëllqen kida? Jo. As një këngëtare, veç djend? Heq, veç djend. Veç djend. A ki motra? Një motër. A e dënë motrën? Po. Motrën e dënë, a? Kështë qërvile motrën që pëdojshë. As një një prej një veqikave. Ani unë e sa e rëtërina që të takë në i kangën. Dujëm, dujëm. Okej, a të pëllqen veç muzika rap, a të pëllqen edhe naj muzik tjetër? Dë muzika më pëllqen. Cilat? Me dhe shakënë në butrinte, së rap. Okej, gjëndri butrintet. Edhe rapi. Edhe rapi. A ma shumë pëllqen kongët për dashni, a këto kongët tjera? Këto kongët tjera. Okej, ledrin a e këta ku najherë? Jo. A ki qef me ta ku ledrin? Po. Sa që fëki me ta ku ledrin? Shumë. Shumë, shumë, shumë. Okej, na une po të premtoj që kena me provu, me i thonë ledrit me ta bo një vedo ty, me të përshëndet. Ane? Edhe me të tirë edhe me ta lëshu prap. Okej? Po. E ta është ti kur të rritë është a ki që veç këngëtar me u bo, apo edhe diçka tjetër? Veç këngëtar, edhe diçka tjetër. Edhe diçka tjetër? Edhe aktor. Edhe aktor, dhe me thonë ti në botën e artit, ha? Kush prej aktorëve të pëlqen ma shumë? Roke. Roke? Okej, e filmi preferu më jute, cili është? Jumanji. Jumanji, okej. Edhe unë e këm po Jumanji, nëm ka pëlqy shumë. E filmat e vizatum, a i ke qitë prej loje kështu? Nuk i këqyrë mo, a? Rall. Rall. Cili është film i vizatum që të pëlqen?
PayPal am așa. Unë e di që ti bën edhe beatbox. Po. A mundesh me bë pak beatbox? Hajde. Po. Bravo! Hajde Florën për kraj, se ti po të donë ma shumë se mu. Që kjo ke e mirë. Që kjo ke e mirë, a? E na i kongë të butrintit, a e din? Po. E cilën kongë e din të butrintit? Kuku. Hajde, krona pak. Pse ti shkove, pa mu, abre zema jem. Pse ti shkove, kuku zema jem. Qana bune, vishti, abre zema jem. Baby, qana bune, vishti. Kuku zemra jem, se pëm rënë që ka që largë. A ki shoqe? Jo. A nësë një shoqe se kjo? Jo. A ki naj vajzë që po të pëlqen? Jo. I sigurt? Po. Sa i sigurt je? Shumë. Shumë. E kjo frizura jote e flokve? Qka të më thonë? Kurda. A i ke kërku vetë? Po. Ku e ke po? Kërkam vetë. Vetë e ke kërku, a? E kom po të Neymare. E ke po? Neymare ka pasë që të frizur. Okej, edhe ty po të shkonë shumë, edhe po të rënë shumë mirë. Dhe me thonë ti e këqyrë futbolin? Pak, jo shumë. Jo shumë, a? Veç muzikën. A ke qenë në ndonjë prej koncerteve të Ledrit, ose të Butrintit, ose të Gjikos? Jo, se s'lejot për fëmi. As me prindër nuk ke qenë? Jo. As me prindërit? As me prindër nuk lejot. Mami? Babi? Peti një që apëtu me thonë. Okej, ani pra, po këqyrim kur në lejohet me shku, me ty, edhe po të marrim ty me veti, edhe po të qojna në koncert. Lindritit pja dhe që dëtyr me e kry, okej? Ani. Masi ti s'pëjdojnë që i katë, unë e me ty s'vinë koncert, shko me lindritin. Apo donë? Po. Edhe a i din me kënu? A i ke provu, a i ke pyta a din me kënu? Jo. Edhe a i din me kënu? Tash, për me anis me fujt për të ardhmen, qysh e shë vetën në të ardhmen? Ndëmbullë të një gësë të pijeq? Shumë mirë. Si një këngëtar të famë shumë besoja, po jo? Po. Me këngë kishe pas qef me bashkëpunu në të ardhmen, me bo këngë bashkë me to? Me Butrintin. Po Butrintin dhe risat rritë është i plakët? Po jo dhe risa të rritë, na që ta është i vogël. I vogël, po do me bo kongë me Butrintin, a? Po. Po, a? E cilën kongë i kishe kënu ma me qef me Butrintin? Kuku zama jem. E kishe kënu njerë me Butrintin, a? Okej, une po shpresoj shumë që Butrinti ka me po që të vedo, edhe ka me thirë ty me të taku. Po. A janë, falimderit shumë që ke qenë bashkë me neve sot. Unë po të uroj ty shumë suksese në të ardhmen. Edhe po besoj shumë që kur unë e të bona e vjetër, ti ke me arë si këngëtarët e unë në studio. Edhe me folë për muzikën. Okej? Po. Cilën këngë përna kënon për fund? A mo që tash po shkën të skena me mikrofon. Ta mon mirë kështo, nëse Don Florenti vjen pa kitarës. A bojnë? Ane. Ane? Me një kushtë. Me më përqafu një herë. Vendosë. Edhe shumë po du me kënu në mikrofon edhe. Edhe? Atëherë përqafom nëse do në shumë me kënu në mikrofon. Ane? Hajde me kënu, me ngu a janin të kënu të skena në mikrofon. Shoj atje, shoj atje. Hajde.
nëse doan, masim ke përqafu dy kong kënoj në mikrofon. Okej? Po. Cilën kong? Kukukuza maja. Okej, a pe den Florent? Jo, i den se kom për skuadër. Hajde, shonja vesh, Florent i vesh me hin rritëm, vesh shonja pak të ndëgjën. Okej, hajde për cilën. Prit, a janë? E gjejmë dhe shka. Ta bujna një spot të mirë me kamera, me krejt. E drita. Ne, dë, tre, nisja. Pse ti shkove, pse ti shkove, pa mua, abre, abre, zama jam. Pse ti shkove, pse ti shkove, kuku, kuku, zama jam. Qana bune, qana bune, ti ti, abre, abre, zama jam. Bebi, qana bune, qana bune, ti. Kur qoj, nuk përmeni emra, bebe, ty të mbroj, kur mi ti gjame ndo mes neve. Moskoj, edhe pse të të pëllon, bebe, moskoj, në shto mami për neve, në më pa ty. Gjellus me ty, po mre zema fort kur që mu me ty. Në më pa ty, gjellus me ty, po mre zema fort kur që mu me ty. Yay! Kuku, kuku, zemra jam! Hajtë se bashkë ma mirë dhe une, po këne isha si te. E bojna një duet. Komi, jo se nga kam kopirojti. Komi kam kopirojti, konga sa kështë të thonë. Cilën? Apo dhe në dhe naj konga, apo dhe në beatbox me e bu? Po. Hajde, bëne një beatbox. Ta një ki YouTube. Yeah. Bravo, bravo. Hajde e pojna një story, e prezentojna bashkë. Provoj edhe që shosh me kom prezentus, okej? Okay? Hajde. A je tu po që atje që apo shkrum? Po. Hajde, le të je. Tani do të nësillim një... Material? Material që për personajin ka një... 91 vjeqe. E cila e ka një lutin të dhunti të veçantë. Pse nuk di... Ani pse nuk di, shkrim as në zem, ajo thur poezi në kukën e saj. Zonin e Lif e Plana, ekipi jo në ka taku, te kula aja dhe mjasharit. Kur për herë,